Duke pasur parasysh që komandanti i FSK-s, General-Lejtnant Kadri Kastrati, ka arritur moshën e pensionimit në përputhje me ligjin për pensionet e pjesëtarëve të FSK-s, përkatësisht neni 22 paragrafi 1.2 dhe sipas fuqisë ligjore i ndërpritet marrëdhënia e punës në FSK nga data 15 mars 2015, propozoi që General Major Rahman Rama nga data 15 mars 2015 të emërohet në detyrën e komandantit të ri të Forcës së Sigurisë së Kosovës, pasi që i njëjti i plotson të gjitha kriteret të parapara me nenin 16.1 të ligjit për Forcën e Sigurisë së Kosovës.